Sot ndjehet një nënë e plotësuar, por rruga për të arritur deri këtu ka qenë e vështirë për Sabahet Kacokain. Tre dekada më parë, si shkak i vështirësive ekonomike, ajo vendosi të emigrojë në Greqi me dy fëmijë të mitur. Jena largu në vitin 96, fëmijët kanë kanë në moshën 3 dhe 6 vjeç. E morëm mendimin se ishim papunësia në atë kohë, si për tanë shqiptarët edhe për ne. Edhe tamë po shkojmë provojmë një herë jashtë. Shkojmë si provë me tanë drejtin, jo se po rrishim kaq gjatë. Masa ne i fiduma atje, u stabilizume, po fillimet kanë kanë shumë vështira. Me dy fëmijë vegjël. Sfidat për Sabahetin nuk ishin mbaruar. Disa vite më vonë, si shkak i konflikteve të vazhdueshme, ajo vendosi të ndahej, e vetme në një shtet të huaj dhe e përballë vështirësive të shumta. Unë jam ndarë jashtë, kam jetu 27 vjet jashtë shtetit, edhe jam ndarë dhe kam rrit vetë. Me fjalë është dashtë edhe atje një vujtje shumë e madhe, me punu shumë orë për me i plotësu fëmijëve kushtet. 18 orë punë, me dy fëmijë që detyroi t'i linte vetëm në shtëpi. Sabaheti sot ja ka dalë të rrisë dhe të shkolloj dy djem, për të cilet ndihet e lumtur, duke e përquar forcën e gruas në këtë 8 mars. Fëmijët i kam lënë vetëm me tanë drejtin se është dashë punu. Atje nuk është se kam pas njëri të afër temin atje, kam dashë, më kam një mu edhe greke që kam pas kujshimi, fjallë më kanë rritë fëmijët, por ka ke një gjashë shumë shumë, përshan t'i lesh fëmi qysh në orën 8. Unë në monosha më shku në 12, me marrë për shkollet, me ashtu, po me vështërsi shumë të mlaja. Unë kam dy djemë, I kam jashtë të dy, i kam rritë jashtë shtetit, edhe tashi jam një nane plëcume, një nane lumëtor për ata fëmi që kam rritë. Gëzuar 8 marsin, ditën e gruas dhe vazhdimësinë e jetës.